Brendon, çfarë ndodh me ish-presidentin Donald Trump? Tashmë ai të paktën publikisht e ka bërë të ditur se do të garojë sërish për garën, të paktën brenda republikanëve për të nominuar si president i ardhshëm, por edhe mbi të ka shumë mundësi të paktën nga gjithë ato akuza që janë ngritur deri tani këtë akuzë penale. E ka dëmtuar këtë pozitën e presidentit brenda republikanëve në Amerikë. Ka dëmtuar, vazhdon ta dëmtoj, me siguri do të vazhdoj ta dëmtoj, pra në çdo rast një akuzë, qoftë edhe një thirrje për dëshmitar në gjyq, është dëmtuese për cilin do kandidat për president. Në rastin e ish-presidentit Trump, pas dy impeachment është të cilve ai umbjetoi, por e dëmtuan, pra e plagosën në një farë mënyre, ai ka gjithashtu një hetim të hapur me prokuror të posaçëm për sa i takon pikërisht edhe dosjeve dhe mënyrës se si ka menaxhuar ai dosjet e tij, që ishin shumë në numër, Po, që ju top gjetën, secret në që Mar-a-Lago. po, top secret që ju gjetën në Mar-a-Lago, pra që është kjo E çështja për kuptoj, po cilën edhe po çështjet flasim. e votave në Georgia, edhe shteti Georgias duket që Padyshim. pritet të marrë një vendim për Padyshim, sepse manipulim votash, ka akuza tendencë. aty. Akuza kryesore është ajo pastaj që vjen nga komiteti Për i hetimit të 6 janar. 6 janarit, për në qoftë se presidenti asaj kohe Trump ka qenë një prej nxitësve, organizatorëve, thirrësve të asaj proteste, asaj revolte, apo në thonjza të grushti shteti që u tentua në 6 janar, por që gjithsesi mbetet nën hetim dhe mbetet nën proces. Një pjesë e madhe e studiuesve apo analistëve më saktë thonë që të gjitha këto do ta shoqërojnë vitin 2023, i cili është një vit ku përcaktohen sidomos kandidatët brenda partive. Pra, nëse do të Në ketë primaret brenda primare, partive. nëse do të ketë primare të gjata brenda partive, ndoshta presidenti ish presidenti Trump ndoshta nuk do t'i mbijetojë, për shkak se gara do të jetë shumë e egër. Po me Dhe elektorate ka dëmtuar sepse ai u shfaq i fuqishëm i fortë edhe para zgjedhjeve të mes mandatit dhe më pas gjatë zgjedhjeve pati akuza shumë sa i dëmtoi republikanët për atë valën e kuqe që ata E prisnin në vërtet. Senat dhe në Kongres. Një pjesë e atyre që ishin kandidat për senator apo kongresmen në zgjedhjet e nëntorit të 2022-shit, ishin sigurisht të shprehur se ishin pjesë e linjës së Trumpit. Dhe një pjesë e tyre u tërhoqën më pas kur e kuptuan që në fakt elektorati nuk po u përgjigje. Dhe kjo është një nga shenjat që ndoshta presidenti Trump nuk e ka më atë momentin që ka pasur, sepse përveç bazës së tij që mund ta ketë besnike, në kohën kur ai u zgjodh president ka pasur votues të cilët kanë votuar për shumë arsye të tjera, të cilat tani nuk ekzistojnë më. E kuptoj.